Skënder Gjinushit i hapet rruga për të rizgjedhur në kryet e Akademisë së Shkencave me një mandat të dytë, më njëherë pas përfundimit të mandatit të tanishëm. Një grup deputetësh kanë propozuar ndryshime në ligjin e 2019-s për Akademinë e Shkencave të Republikës së Shqipërisë. Neni 11 në pikën 10 përcaktonte se kryetari, zëvendës kryetari, sekretari shkencor dhe drejtuesit e seksioneve mund të rizgjidhen në të njëjtin funksion për 2 mandate, por jo radhazi. Me ndryshimin e propozuar, pika 10 e nenit 11 bëhet që kryetari, zëvendës kryetari, sekretari shkencor dhe drejtuesit e seksioneve mund të rizgjidhen në të njëjtin funksion për 2 mandate, ku si shihet, është hequr tokfjalëshi, por jo radhazi. Ligji i miratuar vetëm 4 vite më parë duket se po ndryshon, ndonse i parapriu gjithë zhurmës mbi nevojën për një reformë dhe kritikave të shumta për kryetare zgjedhje farse, çka çoi drejt penalizimi deri edhe në buxhet shtetëror të institucionit. E megjithatë, vetëm 4 vite më pas, kthehemi të besojmë se kryetari duhet të ketë 2 mandate radhazi. Kur Skënder Gjinushi u zgjodh për të drejtuar Akademinë e Shkencave në vitin 2019, ardhja e tij në krye të institucionit më të rëndësishëm të shkencës pasoi një kohë të gjatë debati e akuzash nga ana e kryeministrit Edi Rama, që e cilësonte Akademinë një godin vakish që hapej vetëm për ceremoni mortore, çka e bënte sipas tij çabejnë të rrotullohet edhe në varr. Përplasja e qeverisë me institucionin shkencor u nxit nga rokada mes Muzafer Korkutit dhe Gudar Beqirajt në pozicione drejtuese. Me marrjen e Akademisë së Shkencës nga Gjinushi, ish ministër në kohën e Ramiz Alis, ish aleati Ramës që la partin për Akademin, kryeministri i vendit hapi thesin e fondeve dhe u rikthye të besoj se nën lidershipin e Gjinushit, dikush i asaj kohe akademike mund të garoj këtë kohë. Ndryshimet ligjore që u bën pikërisht për të shmangur rokadën, duket se po shbohen për të sjellë jetgjatësinë e një drejtuesi në të njëjtin post.